opinion të parë nga ana e tij. Zoti Nuri, përshëndetje, është mirësi që të kemi në këtë komunikim. Mirësi ka duhet. Atëherë, zoti Nuri, do doja pak një opinion tuaj sa i përket finalizimit të një procesi që është zvarritur prej muajsh dhe tashmë vjen me një heqje mase të sigurisë për zotin Berisha në ditë që sapo është dhënë një vendim nga ana e Strasburgut për klasifikimin e kësaj dosje si një dosje e rëndësishme dhe e klasifikuar si leading pra. Po, është e vërtet që çdo gjë erdhi jo vetëm pas lajmit të Strasburgut, po do të thosha edhe pas vendimit gjykatës kushtetuese në Shqipëri. Unë në rastet të tjera kur pata mundësi ta shpjegoj këtë gjë, e shija me optimizëm deri diku edhe vendimin e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, sepse tek e fundit ajo e pranoi pjesërisht kërkesën e zotit Berisha lidhur me shpalljen antikushtetuese të dy masave që u vendosën ndaj tij në fillim të gjithë kësaj sage juridike vitin e kaluar, që ishte blokimi pasaportës dhe blokimi daljes jashtëtetit të deputetit Berisha, të liderit Partisë Demokratike zoti Berisha, si dhe detyrimi për paraqitjen e tij në policinë gjyqësore. Dhe që këtu filloi çdo gjë, zanafilla këtu filloi. Dhe këto ishin paligjshmëri dhe në antikushtetueshmëri që në fillim, si masat vendosura nga SPAK-u dhe të miratuara nga gjykata e posaçme. Në momentin që gjykata kushtetuese hodhi poshtë një nga këto masat dhe vendimet gjyqësore që kishin lidhje me to, të paktën i cilësoi masën e bllokimit të daljes jashtë shtetit si antikushtetuese, në vijim edhe masat e tjera që u morën nga zoti Berisha si arresti shtëpiak ishin të vesuara, ishin të cënuara, ishin të njollosura me cene dhe me probleme ligjore të theksuara. Ndaj ishte më së logjike dhe më së arsyeshme që gjykata të vdite me një vendim për lirimin e zotit Berisha. Dhe kjo ndodhi sot, ishte një vendim deri diku, domethënë ne nuk e prisnim sepse nuk e dini fare që kisha edhe seancë, më thon drejtën sot, në lidhje me këtë mas të kërkuar revokimin e masës për zotin Berisha. Është një lajm aq më tepër i gëzueshëm sepse patjetër që ndodhi në një moment politik të veçantë. Ne po afrohemi në zgjedhjet e përgjithshme. Së shpejti do të dekretohet dhe data e zgjedhjeve. Ishte e pakonceptueshme që opozita shqiptare të hynte në zgjedhje me liderin e saj të mbajtur në arrest shtëpiak. Zoti Berisha është mbajtur gjatë në arrest shtëpiak në mënyrë të padrejtë, në mënyrë antikushtetuese, në mënyrë të paligjshme. Kështu që do vinte momenti që kjo padrejtësi të merrte fund. Dhe është një lajm mjaft i gëzuar, besoj, për gjithë demokratët, për gjithë opozitarët, dhe ne e mirëpresim zotin Berisha të rikthehet në selinë e Partisë Demokratike dhe të drejtoj Partinë Demokratike si që ai dita bëj, dhe askush tjetër nuk dita bëj si zotin Berisha. A është kjo një proces i vonuar, zotin Nur Prash?